Ladin beu. Nuk po e kupton të as vetë, përse ndjente një zbrazëtir aq të madhe në zemër. Ladin mëngjesi vjeshtë të dytë. Edhe e çudi, mëngjesi s'ishte i keq. As nga shëndeti, as nga malli e gjëja, si shqarë gjera herë beu i madhë. Ish burr i ngjeshur, dërdëng, kamje, rënd, shumë brezësh. Buqi, raja e harbut, të gjithë me dorë në zemër, si nuse ka uri, zguzonin të shihni në dritën e syrit. Përse jo më kodë, Gjeladin Beu kishë në dorë bukën edhe kopaqën. Tamam që i duen fusharakut që të bëti butë si dele. Në përëtmëndja që ndërraja e harbutë, ishë dhe kokëndezu, që zduronin do të dhe mateshin t'ja shkrepnin, po beu e kishë vënë punën vi, që mos pipëtin dhe njeri, shtu që kokëndezurit mbeteshin pak kokë, për para se të ndisnin kokët e tjera. Gjeladin Beu i kishte shpatullat e ngrota, sepse i këthen dhe gjithë një ndej në ngrohtë të djeli, duvagji me mishe me shpirt i lampës e dynjas, baba sultanit, dhe me gjithë se gëzon dhe gjithë të mirat e kësaj bote, atë me gjithë vjeshte Beu të math i therte të peleku i kokës. Në më zvalë, si ishte mirë, Jo se gjerdje kishtë qenë pare mirë. Gjeladin Beu kishtë qenë gjithë një, që në të ri, njëri i qefi, ashari, ngrije e vinte atje ku desh, edhe silte në jatak ato që desh vetë, edhe defi binte papushuar të kdera, gjersa Beu i matë mbaron të punë. Këse i pune, a i thosh puna e përëndisë, kurse bota i thosh puna e djallit. Dhe si mbaron të atë punë, e po të ishi knajgjur e hidhë të groshin me grusht, që të din të vegjilia se sa të madhe e kishte zemrën Beu i madhë. Atë zburë, baba qanës, Beu i në e pacim shamalit. Kështu thoshin së leshë. Kurse ata që nuk ishin sylesh, e dinin mirë se Gjeladin Bej Babaxhani ishte si ata qenë të ligë që të hanë nga mbrapa, të fshinte nga faqe dhe. E i kishte edhe një shprejë të tijin, që e kishte rëzhguar në gjyshi. Çdo gjë e gjallë që pillet, rritet edhe kullot në dhenë tëndë, është jotja, merë dhe bëj që të duash. E bëjaj sot, duke dinda zvetë pse, oda i vinte rotu, zverku në kishtë rëndët, cigarja i duke i shafran, ushtërin divan, vuri pëllëmbët prapa kokës në bjastek, edhe u munduat të pletitej. Tamam në këtë qast, të ngliu rezje e derës, dhe viri brënda, kopilja me vogle shtis, një miturake, dhe se faqe si pjeshkë. Kjo ishte guria, një jetime, që ja kishë gjetur zdi se ku, një mëtar fshati, dhe ja kishë sjellë peshqesh. Dhe o ti kishë përqyër shumë, dhe ja kishë marë qatë natë në dyshek, e kishë bërë grua, a i me të gulshuar, si bolë kënete, përse jo me të blegërirë, si shqerë në tërtore. Kuria mbante në duar një tabakata artë, me një gjezve dhe filxhan pavegi. Gjeladin Beu i angulli sytë dhe befa si foli. Kuria hape atë të pengjere. Kopilja bëri si i tha i zoti,
e lata bakan edhe u përku të hapë dritaren. Po, pa dashje, i zbardhën pur të zvakta. Kër u tyhe të marrë të bakan, u gjendë pa pritur në kratë e Gjeladin Beut, i cili e të roqi vrutas edhe janë gjeshi kokën në gjoksin e ti leshtor. Beu i matë kundërmon të erë raki, romësin të shpeshë dhe prapë të një erë të rëndë, guria u drothë, bërit prapësej, pa i e të roqi edhe më fort edhe e puthi në gropë në qafës. Pastaj e shtyu drejt divanit, duke ja shtypur vrazhdë gjinjt, si zot malli, ndosë ajo klithi nga dhimbja. Guria, po priste me të mere krup, gjdo të ndodhë të mëtej. A si kur t'kisha t'i prani një pus, a një gremin, që të hidhej. Po po, të vdise, të shpëton të prej Gjeladin Beut të të mërshëm, të lemerishëm. Po, për çudi, Beut i qeshuar zjarri ndezur pak më parë. Ju prenë gjunjë, u zbertë, dhe e largoj vetë. Me gjithse guria ishte gjithnjë e bukurë, me atë qapë, në gjatë të bardhë, me atë gjindë, asë të mëdhenjë, asë të vegjinë, dhe unë nuk e gjenë të syri. Kopilja kishë ndryshuar, si shumë ajo e para. Në pojatë i tyrën, kishë pak si të smetë. Belin, më të mbushua. Në mos i balë, të si e vështroj edhe njëherë njëra mirë, e pyeti. Ti, mos i e gjë ashtu, guria e të rembur ju përgjithë. Ashtu, bej, në ta dadu sheqerja. Shqeqeja. E, mirë, mirë, shkodani. Guria doli kërë unjur në syte për lotë. Shqeqeja ishte një balabane, zeshkane. E para mbi të gjitha kopilet e ndaja dhe i thoshin dadë. Njërë një kohë, ajo kishtja në zjarë shojtësia e epsheve të parakoshme të Gjeladin Beut, edhe kjo punë kishtë zjatur për shumë vjetë, pasi ishë velur me të, Beu e kishtë pajosur mirë dhe e kishtë martuar me në Albanin e konakve ti. E, tani da dhe sheqerja ishte ajo që gjuar dhe rështin dhe mdorë vajzët e njoma, ishin zakurisht miturake. Jetime, pa kra. Jo i mësonte se që duhet bënin që të kënaqnin të zonë. Si i kukuria, Gjeladin Beu mbeti vetëm, që ndroj për para pasyrës. Nuk e njohu vetëm. Opo, qaploj sytë edhe foli me zë. Unë plake, Gjeladin Beu, unë plake, ike, dhe i vozitën mërnisa të ftohta në përtup. Ja për kohën që kishë kaluar, po për atë që do të binte. Ose ja, në përqytete, në përpshatra, rriteshin qupa të reja. Aty më pari shije prajjeve të udhës në përplurë, të dregosura, të qurosura, të palara. Kurse të një, nuk ishe fare. Janë mbyllë. Do më zdo duhet jenë zbukuruar. Kujt do t'i mbeteshin ato? Kujt do t'i mbetej mjalë t'i zgjojve? Mendja zurit i qertullohej edhe pyeti vetëm. Po pas pleqërie, pas pleqërie, varri! I hipën djerë stëptota, po të shije i përseri në pasyrë, do të dukej si kufo me pakallu në barë. Kishë parë shumë të vdekur, pa i nuk ishë si tjertë,
rajat e Harbutut që i pillin gratë në prara, a ishte Bej, ishte Gjeladin Beu, i Shemshedin Beu të Gjeladin Pashajt, që e kishin pritur në shparga mëndafshi edhe e kishin tundur në djep floriri. Ashtu si ishi i dërmuar e i nervozuar, filloi të bëj e cejak në përkonak. Në konak të Beut, vinin shpesh agalarë dhe miftarë pshatrash. Po vinin edhe pshatarë fukarejnë, për qarë në një halë. Ta për të mëndja, asë njëri nuk vinë të duat bosh. Po nëjse, i lem më janë pshatarët fukarejnë, edhe zem një gjë më të mirë. Dhe, po thuaj, i tërë kjo dhe, njerë larkë ku piqe me qëllin, ishte i ti, me gjithë vareza, po edhe kodrat, në të djathën në të mëngjër të ti atë ishin. Të ti atë ishin, po, që do? Dhe u i matë, nuk ishë mirë. Ja edhe më bramë. I kishën sjellë një ftuj të njom që ende si kishë mbushur të 15-at. Deri në mesnatë i kishën rënë defit e kishën kënduar, jarnana e jarnani, ato si sa shërbetli mi bimeze për raki. E me gjitha të, a i si shbërë burë. Ishë lidhë, voglushja qup hyri, qup doli. Dhe ishe bukë, dhe Beut i vinte i natë, i vinte turpë. Aty për aty e shkrepi një mëndje tjetër. Kujt do t'i mbetej të rajo pasuri që kishë mbedhë? Dhe rajo kasaba, të rato qifligje. Vërtet, Gjigji Hënëmi ishte nga dere madhe, bi pashaje dhe mbez veziri. Po shterë, barkthat, kujt do t'ja linë të oxhakun? Kjo pyetje e mundon të vazhdimisht. Mund të bënde vetëm një gjë. Të shtinde kuror të dytë, po, ma dje edhe të tretë, me gra pjelltore. Këtë të drejtë ja jepnin të gjitha kanunet të dheut e të qelit. Po Gjeladin Beu druhej të bënte këtë punë. Ja kish frikën sidomos të shoqes, Gjigji Hënëmit, një gamile tërkocka e kokalla. Kur ajo sillej në përçardhake në prodë, tërë këto kocka e kokalla bënin trak-trak, po ashtu trak-trak, edhe kur ulej në shilte, po edhe kur binte në jatak, vetëm kocka e kokalë, vetëm trak-trak. Po, nuk ish faj Beu, se kish par fare para se të martoj, sepse bleseria edhe martesa ishin bërë si pasadetit, me lajmtarë, të cilët ja kishin ngritur në qiellin e shtatë mbesën e vezirit, duke thënë se ajo ishte e bukur si hëna e gushtit, si dudia e butë, krushqit ja sollën nusën në shtëpi me saltanet të madhë. Po, pa çupëri. Çupërinë ja kishë falur, s'ti se kujtë që në kohën kur i thoshin Gjigji Hënëmkës. Mirë po, Beu, nuk uzoj të bënte asë gë kasmëk, pëse binte në luft me pashalarë dhe vezirë, me vetë sultanin. Kështu që aji e nëzirë të dufin duke bredhër poshtë e lartë, si ata ma qokët e shkurtit, edhe për hapte më të katër anët, atë sëmundje në frëngjyzës që e kishë marë peshqesh nga një qingi e trash. Kurse Hënëmi
A ne mi si shtërpi, shkonde dhe rinde me muaj të tërë në pashalëgu në babajt, edhe dje po, qef o qef, tym të dal. Në gjithë këto vite e martese, Gjeletin Beut i kishtë ardhën majtë hundës me Gjigjiko Hanemin. E si e kishtë peshuar mirë këtë punë, të rfulloj me zë. Në djallë të vejë e bie pashajt. Ja, po të bjellë guria një djallë, do të ishti e kurorë dhe do të marë grua të dytë. Do të bëjë si që bëri i më gjysh. Falet bëtë që të bëtë. Edhe gjyshit të ti, Gjeladin Pashajt, i kishë gjulluar shterpë grua e parë. E mirë ishte, bukur ishte, po shterpë. Ndaj, kura i mori vesh se një nga qupurlina që e kishë bërë grua në jatakun e ti, lindi djalë, i hodhi kurorë edhe bëri grua të dytë. E kështu, o gjaku i ti mbeti i hapur. Tekse i mendonte të gjitha këto, ngriti kokën, edhe pase për para ti qëndronte sheqerja, e cila u afrua nga dalë edhe i foli. Bej, të bëftë sheqa, guria, e ka marë punën me frikë, e ka në tre mbërë qupën, i ka në thënë si kurë, zotë rote, do të vrasësh me gjithë foshtë. Kaloj të pak, fletë për qartë, bubu beu, bubu hanëmi, do të më herdi në pusë, do të më mbërthejnë në murë të gjallë, të ikë në malë me uqis, bubu beu, bubu beu. E ja kështu bënë. Jo, më jo, këtë nuk e vras. Vras nuk e mbyt. I thuaj të mos ketë frikë. E, unë, atë, po të bëj një djalë si gjyshi. O të bëf të sheqja, sa mirë të ka vajtur mendja, djalin do të të rritun. Ti buku, ajo e mirë, djali si plumb. Këto, tha sheqerja, edhe u matë të dilte. O, për që di, beo e pa mefsh, aty për aty ju ndes një dëshirë e re për sheqen e ti të vjetër. Edhe në qasë i foli. Rritë që gjë. Mësë shko. U di lozin derës edhe eja. Sheqerës, i qesh i fityra. Tu bëftë të sheqë i abej. Po e dion, ti me mua e ke shpiltit. Shkoj i shpejt, i futi lozin derës, edhe u këthyë me dhele, si dikur. Shkopsiti me nazë i lekun, pastaj, edhe kështu, Gjeladin Beu u bë përsëri burë. Dimit e 20 kuqe të kryekopiles kishin mbetur jetime në mes të odës. Ja nisën punës. Të bëftë sheqja, bëj, ha? Sheqja, sheqja. Me sheqjen tënde ke shpirtin, bëj. Me ty e kam sheqje, me ty. Gullqon të beu si kalë tek në fesë. E kështu, si e mbarua në të punë, me ofshama e me gulqima, beu e porositi. Shqeje,
I thuaj zylfës të nxjerr kuajt, të më shaloj alçan, ose do të dalë të feriqë për ja. Peqe, pej, i them unë. E ndërkohë që beu veshi me nge, robat që i kisha postafat për gjah, pelën e kishin shaluar, i e hipi edhe unis bashku me trimat e ti. Jau i vajti shumë mirat ditë, turtuj, pëllumbat, lëza, a i vriste langojte dhe që e lartë ja silnin. Drëgën e ngri jashtë në jeshillëk, pra në krojit të dardhës plak. Pas mbarimit të drekës, dërsa beo rinë të shtrirë mbi një qilim bështetur në trungu në një peme, disa fshatarë, pëthuaj se të gjithë buqë në qiflik të beot, kishin lënë punën edhe grindjet edhe kishin ardhur që ti faleshin, dhe ti bënin derë si që të shpuna. Gjeletin beo, pasi i vështëroj i vëngër u foli, dhe mërë Jezidër, vetëm kaqë burra pas ka fshati, ku janë të tjerët? Njeri nga fshatarët mori guximin dhe u përgjigjë. Ka vdekur një çuni vogël bej, po edhe një nuse e re, e kanë shkuar t'i varrosin. Oj, me të me kë gjenoze biqimi, e? Dy të vdekur në një ditë, mos valli ka rënë murtaja fshatit, murtaja jo bej po në grinë e ethet. Këta derra qifqin janë të shtuar si fare si napit, vdesin, po nuk shuar fare jo. Po të kenë bukë misëri shtohen për sëri, se ato dosa fshatarake pjallin stërës e stërës për motë. Këto, tha beu, edhe ashtu si ish me cigare në shuar në dërgishtri, e prevë një gjumë i lehtë të jëmbël, pa jarnani e jarnana, po me gurgullim kroj, sa po e prevë gjumi, të gjithë ata që kishin ardhur që t'i faleshin, pën njëri tjetër në sy, edhe u larguan duke shkelu në majt të gishtrinjve. Trimat e beut, pasi kishin mbushur bargjet, po çlodheshin duke kruar dhëmbët me ndonjë kleçkë. Kur zgjua beu, vendosi të kthehet. Gjau i mirë, edhe moti i ëmbël, i kishin bajtur gjërë vonë kur dielli ishë më të përënduar. Vendosën të nisen, beu për para, të rimat pas. Kur po kalonte në këto anë të qifligu të ti, gjeletin beu të nisi t'i bëjë për brënda, nisi dritë holë. E mëndja e qoj larkë ndër vite, e tëre ishë prënverë. Gjeladin beut, i vlon të gjaku. Ishtë dalë në fush, po, po, i zjen të gjaku, sheqeria dhe ato tjera se ngopnin më. E duke bredhur si mëzi as disur, po që u dhës një qupë fshati, të njo, të bukur. Qupa, sa e pa, u mundua të ikte, po i arriti edhe ndaloi. Ajo, luftoj me tërë fuqin që i jep të moshere, e shtiu bejn, i shptoj nga duart, po gjeletin beu e goditi me kamzhik, edhe rëzoj. Luftoj për sëri e gjora qup, e goditi bejn, e kafshoj, e gjakosi, po kjo e ndezi edhe më fort gjeletin beun, e shaloj disa herë tjera me kamzhik, e pasaj ju hodh përsi për si ujku deles, ajo nuk rezistoi dot. Luftën e vendosi kamzhiku. Atë qas nuk lotoi. Veç se kur u ngrit që poshtë, ish me lijit qerë.
Vajzerit umbur. Dhe një unjur në një pem, e aty lotët filluan t'i pikonin për dhe. Kamzhiku i kish lën në trup vazhda të përgjakura. Për dhe beu e kisht e kërcën e veshit të ndarë më dysh. E i e pyeti si e quanin. Për jo e pasi ulkonje nuk ju përgjish. Unë grit edhe shkoj qal-qal. Po, edhe humbi në përlule e blerime. Po beu i a gjeti tragën. E quanin marrua e kovit. U përpoq ta merr të kopile në konak si shumë të tjera, po ajo zdesh. U përpoq ta shtinde përsëri në dorë. Po s'mundi. Më pas beu ra pas qefesh edhe epshesh tjera, edhe ja humbi gjurmën marru sy blert. Kur po zbriste të të pjetë rrugës, as vetë Gjeladin beu nuk e kuptoj pse humbi në këto kujtime. Po me siguri nga që kjo ngjarje kishë ndodhur në këto anë. Kur arriti poshtë, midis sallkëmësh, ishte një pus me qikrik. Po që bëdë gabë giu sa erë zbriste edhe në gjitaj kova. Që ati e vini sa zërat holë, zërat qupash, që qeshin e i ferisin njëra tjetërës. Vragës, vragës, Gjeladin beu e zbriti qukun edhe mbriti tek pusi. Qupërlinat sa e pan, klithën, si kur të kishë renë ujku në vath, sa të apësh edhe të mbyllësh sytë, krisën e ikën të gjitha. Të gjitha veç njëje, që i rast tom në nga dora e u këthyve. Ajo, e shikon të beun, si zogu gjarprin që i afrohet i hel helmin, dhe si këtë dot. Gjeladin beu, dhe si vëshoj mirë me sy, tha me vete. Pashiko, pashiko, zhbere qetë bëga shifligu i këlpishtës, a unë s'dit kam gjë. Në ka pëllun besh e but, peshqesh nga zoti. Do të marrë që tani, sonte e jatak. Kur ju afruam shumë, qupa u drothë edhe syt ju mbushën me lotë. Gjeladin beu zgjati dorën, i qiku lehtë faqen, edhe më njo një ëmbëlsit madhe në trup, si kur u ri për të ri edhe u bëdjal 20 vjeç. Mos më qaj, muj sultane, mos. Unë së të ngas, unë të kam gjanë. Do të bëj zonjë mbi zonja. Qupa u drothë edhe më shumë edhe u matë të ikte. Po beu ja shtrëngoj kraun si në mëngene. Atëra jo lëshoj zërin e thiri, Neno! Neno! Gjeladin beu, unë ngrys në fityr, po i foli but. Jo kështu, muj sultane, jo kështu. Po stir. Po ti e qupa e qifligut? Po qifligu është imi? Edhe ti je e imja. Do të marrë në konak. Qupa e të meruar, thiri sërish me sa i hanë të zëri. Neno! Neno maj! Nuk shkoj shumë, e u dëgjua një zhaurime madhe në përdegët e varura, si kur të qanë të udhëm do një derë jegër. Gjeladin beu, këthe u kokën ndej, dhe pa një grua, ish një grua e gjatë, e thatë, e nëzirë si që ti lisi që e ka djegu rufeja, ajo u turë, jetë shkëputi belu qupër nga dora i thiri, ik, ik, shpejt,
që pas pritit i thosë së dyti, ka përzeu ledhin e uber, kishtë qenë e sishme. Si iku qupa, gruja ju hakerua beut. Ta disho pushtanik, se po të bësh atë punë me këtë qup, do të ta hanë mërshën krimbët, do të qitin sytë galat. Jo, jo galat, do të qitun, me thonjë. S'po mje gjeledin bej, se nje marron e kovit, që e qëndërove në të ri, se ishe i fort, se kishe kamzhik në dorë. Ja, ajo të qupë që ta hoqa nga duart, është që të bëjë! Gjeledin beu, që kërreu syte për skuqur edhe tha me vete, po që po thot kështu kjo e marë, ku kam unë qupë? Unë s'kam asë qupë asë djallë. E ta mamë në këtë qasë, gruaja e zuri beun për jeleku, e pasi e tundi edhe shkundi me ato duart e fuqishme, ju akrua sërish. Ta dish se unë do të shtyp kokën si gjarprit, po të bësh me qupën gjbere me mua. Kolerë, mërtëri! Gjeledin beu, që ishë bërë dyllë në fytyrë, o zbythë edhe më shumë, edhe më spasi iku. Doli në rrugë, ku e prisnin trimat me kuaj, si i të bojë ata, i hipi alqas, edhe qëlloj fort me kamxhik, alqaja u bëveri. Gjeledin beut, i hipën të dridhura. Aty mbi ullë, kishtë savare, që i kishin mbuluar ferët. Ju bë si kur të gjojë një zë. Hajde se pëtë presim, hajde se pëtë presim, o Gjeladin Bey, të presim të navish në tabut floriri e me qefin më ndafshi si që të kanë tundur në djepë. Hajde, Gjeladin Bey, hajde, se po të presim. Dhe si për ti, galat, që i printë një korë bizi. Ga, kra. Gjeladin beu, i shemshedin beut, të Gjeladin pashajt, njeriu i gjakut, i ahengut, dhe i frëngjyzës, kish humbur mendjen, dhe ikte në përfush, natë, ludh pa udh, kurse dheu, vend, hijet, dhe çdo gjë e gjallë dhe e vdekur këndonin pa pushim. Jarnana. Të nesëmen, Gjeladin beun e gjedën në një hendek, të gjallë, të listë dhe hande në në vete. Pas tre ditësh, Gjeladin beun e kallën në varë. Thank you.
Faleminderit. Faleminderit.